Eri Bektashi. Ti në fakt, Flavio, unë duhet në dalën pak edhe si të kërë reagimi. Si shuhet vajza Bektashi, Bektashesh? Bektashiane. Bektalesh? Jo, Bektashiane. Bektashiane. Të pak të nuk shtu edhin, do shta edhe ga boj, po, ma e sa kam suar gjatë 28 viteve të mija tjetës, kështu e di. Në lëmin Bektashi e këpëtë. Duhet ndalim fakt... E hodhi dhe moshë. Në fakt, Flavio, edhe tek deklarata që ka bërë baba Mondi... Qa tha ishë? Gjoja e parë që ka thonë pasi ka marrë vesh lajmin nga kryeministri. Pasi i thanë që do bësh... Ne nuk e kemi kërkuar, thotë, dhe nuk pretendojmë të kryojmë një shtetë musliman, nisma shtërësisht e kryeministri të Rama, nuk kemi pyetur mbi ato që kryeministri ka deklaruar në New York Times. Edhe baba Mondi të ledzu New York Times, si në imaginojë regullisht. Dakord, shumë i telefonat i të ralumim gjesë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Si e... Jemi shumë mirë, ju si jeni? Por jeni mirë, ju jemi dhe ne mërë virë. Pa e po mirë, ja u zgjithë. Ndëri me tona një ditë mbarë një aftë mbarë. Ju falenderojmë. Po mirë më i bilje i dvabës, për dhe kur të durojmë kështu të shtypë për neve? Një pyetje po e bëju dyve. Dhe e sa, ku gjonë, mos të ngellet. Ju, e marë e shkore. Ora, si për mështë të regjimi, do më të dojmë përgjigje nga ju. Ka disa forma, zakonisht nuk është me votë. Po, digjo, votën e japëm ati kur në do shpirti jonë. Po, votë është konë kej. Po. Kej. Që ti them një fjalë më të ndyrë, nuk më nëzëgoja, se i ka të gjitha. Ama, se... Po, ju shu dhe kënajim, ko ju shu dy pluma jenë. Falimderit, falimderit. Shala ishte kompliment kjo, e ka dhe doj plumi. Unë anoj nga kumërijet për vete. Në duke të ka slytë? E qartë. Ndërku më gjithë syri, këj kryeministri unë, që s'ka zyrë për avion personal, shtetë më shtetë, lobby me euro, me kryedaktorit gazetave të huaj me fantazimin, një adoleshenti dhe me smundin e egocentrizmit, unë dhe s'ka tjetër, bëjate që është dhe pa mundur, po ja, këj shikon ëndra me sy hapur. Mirë më gjithë Flavio, kjo qeveri më kujton kone dullës, rofë misia shqiptarë kineze, se këto, sa her inaugurojë nga i rrugë i fusi një kërcim dorë për dorë me popullin. Këta janë mashtrusa, por këj popull duhet hape pak sytë. Aliu nga Danimarka në shkruan, mi më gjithë syrin base këta kanë leka dhe zgjedhje duhen të regu. Mosë neglizhoni asë fotën e baba Mondit me mjekër, por me fityrë si që nodhi me figurën e Skënderbeut. Po se qka i qakullu një foto e Ramës me veshin e baba Mondit. Në e nëzirë pak të regjia. A i shkom të të pak të. Si që do mbajmë atë foto, Salëm mes nesh? Jo, njësë, si që mbajët Ismail Qemali në përzgjurat e shtetit, ose ligjë ka qënë me president? Po, ja. Këtë do e mbajmë, kështë këtë do jetë fondi i ri, jone. Se do atë asho të plotë. Në? Wow. Alamet foto është, alamet foto. I shko ka mjekra. A ty lërë, mos e lëviz më atë. Nuk ka më nevoj për kafe shjeto, kush në njef, kush vjen për ertë partë, a di, këta jemi në tani. Televizioni shtetëror i shtetit Bektashi. Ne jemi... Flavio, të përshme. Rëtë bëja. Buongiorno, Flavio, po i shtronë tapetin Vučićit për të nda veriju në Kosovës, po i jep mundësit bëhet shtetë Mitrovica e Veriut. Ky farsebi, dakord. Ndërkohë, një mesazh tjetër na thotë, unë kam një mendim që zona e bllokut të shpallet shteti veror. Veror apo verior, ndaj pak mendjen, na sqaro. Mirëmëngjes Odial. Dhe mirëmëngjesi Ola, siç e the edhe vet Vučići do kërkojë shtet brenda Kosovës, grekët vori epirin, këtu do kërkojnë ndajmën kaç. Lere pastaj larje parash. Dava sultani i çmendurit të Surrelit. Ta shojmë Randin. Po, ta shojmë Randin. Ta shojmë. Si jeni me mendimin që të formohet një shtet i ri brenda shtetit si shteti Bektashian, pak a shumë si Vatikani? Nuk kam në një informacion të sakt se qëfar strukturash mund të kryoj a i shtet edhe si mund të funksionoj a i shtet brenda shtetit. Por këto janë nisma që idej që a mund të realizojnë apo jo. Janë vetëm një inicje. Nuk mendoj se do të ketë shtet brënda shtetit, si që mendohet për komunitetin Bektashian që të mund të kryoj një shtet. A mendojnë se e ka pas të nevojshme shteti që të ketë brënda një shtet tjetër i bje të ketërën, apo jo?
që kështu ka nevojë për këtë tjetër. Jo, shteti jo nuk ka rënë, ai është forcuar, ndërsa shteti, komiteti Bektashian që ekziston në Shqipëri, ai është kryegjyshata, domethënë kryeshteti i botës për sektin Bektashian. Edhe ata mendojnë se mund ta krijojnë një shtet, por gjithsesi kjo është një inicie dhe strukturat brenda shtetit do ta diskutojnë, do ta diskutojë dhe organi më i lartë që është parlamenti, pastaj do të janë dhe konsultimet që mund të bëhen me shtetin, me komunitetin evropian. Ju mirë keni, po do na mërziten klerikët e tjerë. E vërteta, edhe unë ashtu mendoj, që krijohen ca probleme që neve nuk i kemi këto asnjëherë. Si shtet, neve shqiptarët nuk diferencojmë në këto dhe e krijojmë vetë këtë diferencim, se ne, do më thënë, e krijojmë diferencimin, e krijojmë strukturat e shtetit, nërsa vetë populli në fakt nuk e mendojnë një gjëtë tjilë, dhe unë ashtu mendoj si popull që... Mendojnë si popull. Mund të krijohen probleme. Okej, okay, faleminderit shumë zotërisë, përshëndesim dhe Labutin. Ndërkohë, mirëmëngjes Flavë dhe Ola, po ky Edvini se me këtë gjë shtet brenda shtetit e bën për të mbuluar gjithë zezat e tij dhe dumdumanit. Po skapi, kështu skapi. Spaku, më falni, ta dashje. Do ketë kështu jurisdiksion në shtetin? Po duhet të ketë. Spaku? Që, në Vatikan, policia italiane nuk fudet. Po, nuk e lë Rama, Flavio, si ndodhë. Po, mua në fakt më bërë i çudi... Dgjo, unë jam gati sot, në këto momente, ta jap firmën time për shtetin Bektashi. Po, bajshë një, më ndryko. Vetëm të ketë parkim. Aman se plasëm, vetëm të ketë parkim. Vetëm të ketë parkim edhe u çdo gjë është në rregull. Në fakt, kjo është një... Besoj se ky shteti Bektashi dhe më i pasur se Vatikani. Është mëngjes Flavio, mëngjes Syri, çfarë janë këto maskaralloqe në Shqipëri? Shqiptarët kanë rënjet e tyre që janë krishterimi, Shqipëria ka qenë krishterë tëra, si mund të themi jemi ilir kur janë futur disa fe që nuk kanë asnjë lidhje me ilirët e pellazgët, që kanë qenë në fakt jo katolik, por pagan. Po kjo është një histori tjetër. Edhe çmenduria ka një kufi, thotë e vërtetë. Jam dakord sepse e meriton mundi përfaqësuesi i denjë Bektashive, por kryetari i Bektashive me siguri do zgjidhet nga PS-ja, se meriti e kësaj reformi takon PS-s. Imagino për shumë, baba Pandi, Pandi Majko, më në fund, ëndra e ti për të bërë president, do realizohet. Do të shkonde baba Pandi. Mirë mëngjes, kur e vret këpuca, i fut një tralala dhe arrojnë të tjerë. Thotë Andrea, mirë mëngjes, yje, shteti i ri Bektashi bëhet për të mbrojtur mafia nga Spaku. Dhe Edi Rama nga Vjedhet, i bëj thirrje 800.000 pensionistëve, mos u mashtroni nga Rilindja, baba Mondi, mos ishte ai që i merrte pronat qytetarve? Jo, jo. Ska lidhje. I çmendur ja hodhi gurin e radhës në pus, por pusi është i mbushur. O të mençur, mos u merrni me gurin, por me të çmendurin. Bëhuni gati burra ta flakim. Dakor, mirëmëngjes Flavë dhe Ola. Si ide duket interesante, një bërsalet e bukur, por ska lidhje me besimin në momentin përveç presidentit rrezikshëm në rajon. Do krijoj ndërsira një ministet veten ku të mbretërohet të bëjë çfarë do. Pse a thua se ne nuk kemi një shtet ku kryeministri mbretëron dhe bën çfarë do? Po, sigurisht, akoma nuk e kanë këtu. Këto çfarë thonë këto? Bektashin. Shikoj Flavës, dua të ndalem në dy qendrimet, më pëlqejnë qendrimet e qytetarëve, po nga ana tjetër më habit qendrimi i Babamondit, i cili fillimisht ajo që ishte një nismë tërësisht e kryeministrit Rama dhe as nuk e pretendonte një gjë të tillë, por më sa duket më pas i thirrri mendjes edhe njësia e komunitetit Bektashian, sepse doli në një deklaratë dhe shprehet: ky hap historik synon të njohë urdhrin Bektashi si një shtet të pavarur vetë qeverisës i përkushtuar për të mbështetur traditën e tij shekullore të moderimit dhe përfshirjes shpirtërore. Urdhri Bektashi, i njohur për mesazhin e tij të paqes, tolerancës dhe harmonisë fetare, do të fitojë suverenitetin gjashtëm me Vatikanin duke e lejuar atë të qeverisë në mënyrë autonome çështjet fetare dhe administrative. Kjo lëvizje do të mundësojë urdhrit të forcojë rolin e tij në nxitjen e dialogut global ndërfetar dhe në kundërshtimin e rritjes së ekstremizmit të dhunshëm në mbar botën. Suvereniteti do të sigurojë mbrojtjen dhe pavarësinë e praktikave fetare të urdhrit Bektashi dhe promovimin ndërkombëtar të këtyre vlerave, thuhet ndër të tjera në njoftim. Vion më tej për besimtarët e urdhrit Bektashi nëpër botë, ky suverenitet siguron njohjen zyrtare të bashkësisë së tyre fetare dhe siguron mbrojtjen e praktikave të tyre shpirtërore. Po lexojmë fjalën e fundit se është goxha e gjatë.
Ai gjithashtu do të kryoj një platform që urdhri të përhap mesajnë e ti të paqes dhe tolerancës në mënyrë më efektive të dashurmish, duke shërbyrë si një zë global për islamin e moderuar. Ju do të keni mundësin të ledzoni pse jo në syri.net të gjithë njoftimin nga krye gjyshata, por të dhënat këto janë, Flavio, të rejat janë pikërisht këto. Dakor, të ndërkohë unë jam shumë fan si i festës kombëtare të Bektashive, që është Ashuria. E, është e mirë ajo. Ashuria është e mirë. Të gjithë jemi fansa të Ashurës. Jam e sigurt për këtë. Nëse shohim sa mesazhe të tjera, përshëndetje, do ishte mirë të shpreheshin komunitetet e tjera fetare janë dakord, a duan edhe ato një shtet të tyre. Ja, e shef, pse nuk duhet hap kjo loja? Mi mbjes syri, po çfarë bën ky? Po do tallet edhe do tallet bota me këtë. Dakor, mi mbjes Flavio. Edi Rama hedh shashka që njerëzit heqin mendje nga tallet që i bën pensionistave, nga vjedhjet të mëshme që bën qeveria dhe nga mbrojtja që prokuroria po i bën qeveritarëve. Edi Rama është pak kështu edhe ashtu, ku e ndjen dhe vetë se i ka ardhur pak fundi. Ndërkohë, protesta deri në rrëzimin e qeverisë dhe një qeveri teknike. Edhe kërkojmë lirim për liderin e Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berisha. O Flavio, Babamondi ka qenë kapter të tunelit në Skrapar. Riste derra. Edhe pini raki. Kam bërë zborin atje çdo vit tot. Po pini rakia është Çfarë është? E identifikon Skraparin kështu që. Çfarë do bënte Babamondi në Skrapar? Nuk ishte. Uj ska. Si do detratohet? Fatkesi kombëtare që kemi kryeministër që në çdo moment vështirë që kalon vendi, ai gjen një shashk që hedh për të larguar mendin nga bëmët e tij për të marrë me Bektashin dhe Babamondin. Turp, një kryeminist i tillë i atill, vllai i Vučićit, domethënë. Që po shtron kaq fort këtë popull të varfër dhe të lodhur. Çau shqiptar, po është i varfër dhe i lodhur si të çohet. Një nuk është gjë e keqe, por si kult feja Bektashi nuk ka lindë në Tiranë. Ndoshta interesante është pritani se pas ka dhe këshu shere, na të qojnë dhe konfliktet e njëri tjetërit. Përshëndetje me sigurisht që do këtë dhe ndo një bank që mos lodhen të qojnë është. Që është kjo shtet pa bank? Ne për banka njihemi. Bank qëndrore. Ne për banka njihemi në fakt. Po, se unë sot po, që po vijë këtu rrugës pash fulani, po i këtë të pak zojë, Bektashi. Po si bësh Bektashi? Nuk e di, ti jam e sinqert, nuk e di. Ti linde kështu. Un jam bektashane, po ti jam e sinqert, Flavia, nuk kam mjaftueshëm informacion për. Jo, kam qenë. Por po qoftë unë do të bëjmë bektashi për shkak të sot. Po ke pyetur njeriu në gabuar. Ma regjia, telefononi pak kryegjyshatën, lutem. Kemi njërin thotë do të bëhet bektashi. Po ti çka do të jesh pjesë e shtetit apo çfarë do ta bëj unë ftesën? Unë rriqet. Do bëj emisionin e mëngjesit bektashi. Më pëlqen sidomos ajo kënga e ditës Ashurës e Sultan Novruzit. Një se vjen, Novruzi Sultan, ku po shkon, Novruzi Sultan. Pa edhe të shkon, në fakt. Kam i qere këshu. Te ky profili këte janë Bektashi. Po, në profili tjetër? Okej. Okay. Këshu balor... Mirë se vjen, Novruzi Sultan. Gjesë, rrinë a zotë, qëfar po nga dëgjojnë veshë, dale, s'kemi parë gjak koma, e vërtet është dhe kjo fatkesisht. Lapin, ndoshtë e kërëministri kam betur pas aptuar dhe komunitetin musliman. Me komunitetin musliman kam arru punë që në fillim. Më su nga trovë me këto gjona. Përshëndetje Flavio, pele e radhës e ramës i duen ca palate, s'ka vjetë mjaftu, shumë njërez që nuk do të gjëmë prej këti kryeministri respekte. Për ju, ndërko një mesaj tjetër me foto në thot, po, Luli do jetë kryeministri i shtetit Bektashi. Ja, qik foto? Të janë meme që kam plasur në rjetë, në fakt, fillë pas deklaratës së kryeministrit. Mirë se vjen, Novruzi Sultan, Merhaba, Novruzi Sultan. Po pjesën që bën rap. Pse kam më? Eminemi është Bektashim. Pse bën një kështu? Wow. Noi, edhe si duket noizi. Si çilim. Po çtua me çto? Hiç gjë. Bukuria e Zotit Odri dhe Gjihani, shpirti njerëzis, mëshirë dhe matnit, në fytyrën tënde beshmi është shkruar. Faleminderit. U përfshiva shumë, ndjeva në klab për i moment, po t'ishtë n'ullë pak dritat. Në ndërruan. Zotë sa këtë bukur për jetojmë. Dhe Bab Lulushi, kryeministri i par Bektashi. Ramës e duket më bukur.
Ja, peshja, pa ishë president deri, është papa i shtetit të këtë. Ky është kryeministri, ky bën këto punët. Mund ta bëjmë te kryetar bashkie, po. Kryetari. Do shohim si opsion. I menaxhimit të qytetit. Shohim telefonatën çfarë thotë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, më ç'ke? E ka pas fajn kënga. Kënga ishte një remix nga DJ Witek me Nam, i njohur në të gjitha rrethinat dhe zonat informale. Po, po, ku ka lokale pale, atje luan kë. Se që mori të lamin sot mondi, që si ka. Ka dalë të përgjimit e policisë Belgje, tani do bëjtë shtetë më vete. Këto fluckat i duen Ramës për të mbuluar atë që ka plasur. Shohim telefonatën, që na thot, alo, mirëmëngjes. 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 Mirë, presim pak qasë. Shpa hangë. Sot jenë gate. Si ta, po ju, zdorzoni do të? Jo. Qfar komësi e dëshkryet në pashaportat e shtetit Bektashi, komësi bektashiane, sa bukur më. Tani jam kurioz të di dhe unë këtë, se kjo pyetje ishte... Thelbësore. Ishte thelbësore. Do e gjejmë një gjë, do e gjejmë një gjë. Rama me qëllim e hedh këtë gurë që të filloj sherri me sfeve që shkojnë mirë, është nona Skënderbeu. Ja ta shojmë telefonatën, alo, mirëmëngjes. Mëngjesi. Përshëndetje. A mamë të janë, kam që po mi kërë karikimi, s'kam edhe shumë karikim. Mëngjesi. Ju uroj për emisionin. Ju falenderoj. Faleminderit. Teve e keni kapur shumë bukur. Pa. Ju thoni ai piratin me katruve e pin. Me katruve? Me katruve. Me katruve do t'ja vëmë edhe lumzin bashës në tavolin katruven ta pin me baktashi. Nuk më duket basha sikur ka fytyrë që pi. E kuptoj zonj. Dakor, faleminderit zonj. E përshëndesim zonjën. Luli më duket më tepër nga këta që pinë lëng pjeshke. Nga këto me kartu, kuti kartonë. Ai shkon në fakt. Ose nga ato puret e frutave, me kështu. Ta shohim që ka ndilla butin i cili sot duhet kishte dalë me tyrbe në fakt, po ka dalë si civil. Po. Atëherë. Jeni dakord që formohet shteti i ri brenda shtetit ton, pra shtet Bektashi? Po s'ka probleme se ata do të komandojnë. Shteti jonë... Të formohet u burit dhe... Të formohet, s'ka problem. Kanë gjithë këtje, nuk kanë gjithë. Këtë që besim i këtë? Musliman. Musliman? Po. Po mirë, musliman edhe thulja të formohet? Për të formohet të qa, ata kanë atë fejnë e vetë, neve kemi fejnë tonë. Tani s'ka... E vjetë dominoja jo tani? Po s'ka... Tu të kënesh shumë i sa muslimane, tu të kënesh. Po mirë, a nuk bëri çik përshtypje që pse nuk u pyetëm neve të besimeve të ndryshme që të formohet ky shteti? Po kush na pyet neve popullin, na pyet njëri ne? Po kush tam pyet, jam themu atë. Pyet njëri popull. A mendon se mund krijohet ndonjë revolt nga? Jo, ja, besoj, nuk besoj. Domethënë do flesh rahat i qet, nuk do ndodhë gjë. Ja, mirë pa. Mirë pa. Mos u mërzit, nuk ka problem. Le ta krijoj. Përshëndesim zotrin Andi, po shoh një kështu si një relaksim ndaj kësaj çështje. Po po, po po, domethënë gati për të gjithë gjumjen. E qartë. I kam su keq shqiptarë lutë bashkë në fakt. Dakor, faleminderit Andi. Mirëmëngjes Flavio, te ky shteti i ri do mund të lëvizim pa viza? Ç'të them? Po fol pra në emër të shtetit, fol në emër të shtetit. Po kush jam unë, Flavio? Kush më pyet mua? Ty do të vëm ministrat të integrimit në shtetin Bektashi. Çfarë roli ka pasur Elisa Spiropali deri më dje? Kryetar kuvendi, ministër për marrëdhëniet me shtetin. Aktualisht është kryetar kuvendi. Ministra, shefe doganiere. Po unë po shndroj të dogana se. Tash ti po do ta fillosh, filloj që nga mjafti. Jo, jo, unë po shndroj. Ku ka qenë Elisa? Ja, tani Flavio të lutem se jo aq larg. Po shndroj të dogana. Periudhë var. Dakor, dakor, po është shpëtim i Idrizi aty. Po do bësh të bëjmë me zotin Idrizi. Shë. E mirë. Do na mirë kuptoj zoti Idrizi. Me në telefon shpëtim Idrizi, do të bëhet kjo doganiere. Mëngjesi yje, Edi më ka dhënë një ide. Jetoj në Londër dhe kam mendimin që të kërkoj zonën time të shpall shtetin e ri shqiptar. Nuk është fare ide e keqe, po tu desh kam ja dy dhoma që si përdorën shtëpi, mund ta shpallim një shtet edhe me aq. Buongiorno, jeni të mrekullueshëm sa për atë dëgjatin, çfarë spret nga ai. Dakor? Mendoj sikur spak të mos ketë juridiksion në shtetin e ri dhe shteti i ri të mos ketë marrëveshje ekstradimit kriminalëve. Pse të shkojnë çunat deri në Dubai? Por mund të shkojnë tek shteti i ri. Mund të shkojnë te ku ishte planifikuar si zonë? Nga Lidemi. Nga ish çka ka qenë poligrafiku? Po. Si quhet ajo zona? Ha? Një sekond se kemi një kameraman të turpshëm.
Je në erësi, nuk e daloj dhëtë. Uzina. Qa uzine? Ishë uzina. Autotraktorve. Autotraktorve, po. Pak informacion dhe duhet. E qartë, e pas kanë gjithë televizionin ata, dhe më thënë. Se që është televizion simpatikë atje. Dakor, të Shqipëria do të rifiloj prosperitetin ditën kur gjithë shqiptarët të ignorojnë ato që thot Rama dhe të blokojnë ato që bën Rama. Dhe një tjetër do, ose nuk kam një grusht fuqishëm, edhe dini vetë si vazhdon, një opozitarët, një ankohet njëri tjetë, mi më gjithë se syri, Flavio, nuk e di, më duket mua, apo kështu është sa herë shikoj paneli Majko, më duket Majko si këshu, e qartë, nuk e di si duket Majko ty. Unë i bëthirë gjithë shqiptarëve dhe pensionizëve, mos në rejë Rama, se bolë janë shqit njerëzit me 50.000 lekë. Kjo është një shashke radhës që Rama do të humbasi vëmëndin e njerëzve. Nga Amerika në thotë Hektori, Flavio, mi më gjithë për qëfar feje flitet, në qofë se të gjitha fetet tjera mblidhen, besimtarët dhe farën për Zotin, bektashit mblidhen për të ngrënë dhe për të pirë, shumë mirë bënë. Ua, po si në e thakë? Dukush, po fale gjatë edhe do hashë edhe do pishë, nuk kemi që i bëjmë. Pa nuk e zistem do të, si do bëjmë? Po si jo, djalë për themelimin e shtetit bektashin, nëse nuk është një guri edhe në pusë nga i Rilindjes, atër le të kryojë dhe Ministeti Islamik i Mistumanve, dy Ministetet e Krishtera, dhe Shqipëria e përqar le të shuhet. Tri lili, tra lala, hani baklava. Flavio mi ledzo mesajët, atë njëri. Ja të ledzo mesajët. Mim qësë Flavio, lumi që mori vunon të marri kryeministrin ton për budalliqet që nga thot, babalarët bektashi duhet të... E qartë. I japë se nuk i ledzo në Flavio mesajët. Gjera me sterilizimet të njerëzve, dhe më tënë. Jo, jo. Na monitoron ama njerëz, kjo nuk është një emision këshu... Nga to ku mund thuhet me vërtej gjithë shka e paligjshme, të lutem. Pa censor. Ka për shtypin Ola, kam një surprizë për ty. Mos uaj, publicitet. Pa. Themi pas pak.